unë duke kërkuar për punë, nuk po jep shumë detaje, por dikush më priti. Dhe më tha, hajde, dhe më hypi në një makinë golfi. Se në përsejra në lëvizim me makinë elektrike golfi. Nuk e di, keni parë, janë ca makinat vogla. Pasi më pa, gjithandej, ndaloj. U hapi një derë, futëm brënda, dhe më tha, ja ku janë kompjuterat, fillo punë. Unë shtangë. Qëfar ka? Thash, po, se një këtë, o, tha, të më falish, tha, por unë kërkoj lojtarë të gatshëm. Oh. Kështu që, dole jashtë. E bukur. Kam punuar rreth 6-7 muaj, natyrisht me mendimin e miqve, punonin këtu në bekërie, njërës shumë njërë. Që të punoja 2 ditë të pushimit që kisha, merja eksperiencë që bëhet. Për të bërë lojtar i gatshëm. Për të bërë lojtar i gatshëm. Sepse tregu nuk të pranon, nuk ka kohë të mësoj. Absolutisht, ja. Atëherë, me të gjithë formimin profesional që kisha, atëherë fillo ulesh në ordinatë. Dhe cila ishte puna më e mirë që mund bëja? Atëherë ishte puna njohje me punëtorët. Ne kemi pas bërë këtu nërmimi, kjo, ajo. Atëherë, je brigadier punëtorës ose supervisor. Dhe këtu fillon. Fillon si brigadier punëtorës? Ja. Dhe që këtu fillon karjera, pastaj. Kjo është e para, dhe mund e për në karjerë. Pastaj, kur futesh aty brënda, fillon dhe me ndonë, unë i presë duar, po nuk unë gjitha. Shqiptarat, oh, shqiptarat. No, do të kesh ambicje profesionale. Jemi, ne jemi, jo, nuk jemi vetëm bjetus, ne jemi fantastiki, jemi tjerës ta konshëm, nuk e di, dhe do t'i pyes pak më vonë, pse nuk e bëjmë do të këtu në këta, apo t'i pyes që ta një, se së në durohet. Kjo është pyetje, si i thonë, atje $1 milion. Cila është arsye? Kam bërë shumë takime, kam parë shumë gjëra, kam lëvizur në për Europë, dhe them janë, do është ashtë mentaliteti. Dhe kjo mentalitet që të lëviz do nga dalësi. Unë këthehem nga Palermo, kam shëtit gjithë Sicilin. Dhe nga pjesë Agrigentos, diri në Katania, ishte sera pa fund. Po nuk janë sera. Po që? Ato janë tunele, për të përshpejtuar rritin e bimës, por jo high-tech. Do më thënë, si mas gjukimin tim... Në kuptoj, modeste, në gjithë. Modeste. Për gjukimin tim, ato kanë qenë atje ku unë punoj, rreth 30 vjetë për para. Atjere, pjesa me madhe emigracionit, ose jo emigracionit, nuk ka rëndësi. Njerëzve që punojnë jashtë, ose brënda Shqipërisë, nuk ka rëndësi prapë, sjellin këtë lloj eksperiencë. Kurse North America e ka ndryshe. Është tjetër gjë. Kjo, atyre, që ndryshojt kjo mentalitet. E pra, po pëse në një njëri që vjen nga North America, nuk vjen dhe e bën këtu këtë sera? Do t'ju tregoj një episod shumë interesant. Po e quaj pronar, se ne kemi qefta që quajmë pronar. Më thot, do të shkosh në një mbledhje që flitet për investime. Dhe ishin një grup njerëzish, kishin ardhë të përgatitur nga bankat, të përgatitur dhe thonë, paratë që keni këtu, le të shkëm të investojmë në Meksik. Dhe ka këto avantaje, 1, 2, 3, 4, me gjitha, i paraqitë gjitha. Por, bankat, e kishin këto... Bankat. Por, ka një dizavantaj. As njëri nuk pranon business plan. Planin e biznesit nuk e pranon asë kërkush. Asë nuk e besojnë. Rritje bimve atje bëhet me komunikim rëzveshit. Qëfar mbole, qëfar shkoj vitin që kaloj. Dhe tha, është kjo gjëndje që është. Plus, tha, nivelli korruptiv fillon nga poshtë dhe shkon lartë. Tani, a i foli për Meksikën. Po të heqish, po të vesh vizë Meksikës? Nuk punohet në business plan. E duan rëzveshit, qaj e cjetu, do e bëjeci dhe mua, kjo s'ka radhës, me i pjarë. A mund t'i, a njef ndo njërin? A njef ndo njërin ti, që të marrë në një... Po, a njef ndo njërin. Dhe këto unë besoj që quhen mentalitete. E kuptaj, kjo është mentaliteti, dhe që pengon zhvillimin dhe rritjen, dhe pengon dhe njërës që të sjellin teknologjin më zhvilluar, se
do jesh këtu pastaj dhe detyrohesh bësh si shumica. Po, është një problem tjetër që është toka, për në mendimin tim, prona, por ju thoni që tani nuk e nevoj as për tokë, që të mbjellësh dhe të kesh sera. Nuk e di, po e ri për sëris. Bujësia të qenurit bujk është profesion. Mm-hmm. është inderuar. Njësoj si mekaniku marangozi këpucari me rralë. Por, një mekanik mund të jetë I shkëlqyshëm, mund të ketë duart e arta, qoftë edhe inxhinier, mund të prodhoj edhe një makinë. Por, kosta e prodhimit kësaj makine të ti inxhinieri nuk është 20.000 dolar. Atëherë, edhe bujqit tanë mund të prodhojnë, mund të bëjnë çfarë të duan, por, koston e prodhimit nuk e arrin kur si industrie e prodhimit domateve, që nxjerr, domethënë, unë nga një metrë katror, nga një metrë katror, sot, nuk është sot, po është më përpara. Unë marr rreth 52 kg domate. Kurse këtu mund të merret 5, 6, 10, ja vjen 20. A kuptoj. Pastaj shfrytëzon ti. Absolutisht. Ky është një ndryshim jashtëzakonisht I madh. Por kjo Po si ju u bëti gatshëm duke mësuar teknologjinë. Ndërkohë që këtu nuk e di sa përdoret teknologjia, po gjithsesi këtu ke diell, këtu ke ujë, këtu ke tokë për të prodhuar edhe këtë 52 kg nga vendet katror. Këtu ke më shumë mundësi, domethënë, pa harxhuar. Pa këtu janë të prandaj e bëra pyetje. Çfarë kanë ata? Pa. Më shumë se sa ne. Ne kemi diellin, kemi atë që është e rëndësishme, kemi edhe ujë. Dhe pozicion gjeografik I Shqipërisë, që bën pjesë në pellun e Mezdeu, është një favor shumë I madh, sepse Mezdeu konsiderohet klima më e mirë e botës. Mezdeu, po. Sekundë. Klima mezdetare. Dieta mezdetare, dieta më e mirë e botës, klima mezdetare më e mirë, ne jemi tek më e mirë e më të mirës. Atëherë, duhet të fillojnë të lëvizin njerëzit. Ja, çfarë dëgjoj unë, për shembull, ty them çfarë më ndodhi, unë I interesohem për bujqësinë. Dhe një arsye që ju jeni këtu është të keni parë emisione ku unë interesohem. Jo se kuptoj, nuk kam tokë, nuk kam ferma, nuk kam përfitime direkte, por kam indirekte. Unë jam shqiptare, jetoj këtu. Ja. Dhe her pas here bëj emisione për bujqësinë duke menduar që do zhvillohet turizmi, s'ka turizëm pa bujqësi. Nuk ka. Ti do vesh, do hash patjetër. Dhe çfarë hati? Unë hyte njerëzit që I them njerëzve të afërt, mos shko në Konad, shko tek lagja, bli perime dhe fruta, ato fut në shtëpi, ato gatuaj. Pastaj filloi dhe pyes, dikur ish ministrja këtu këmshie, ajo nuk jeton më, themie thomaj, dhe unë e pyesja atë, çfarë të marrë, të stinës më tregon të ajo, kisha kuriozitet të kuptoja, të dia. Tani që jemi, ne kemi kuriozitet, unë kam përsëri kuriozitet, dhe flisja me dikën në Greqi, a I thoshte që lushnja, të regonte për lushnja, dhe I thashtë si nuk u bë kjo zonë, kjo lushnja, hambari, mjuzeqeja, të kishte një vitrin të jashtë zakonshme, restorante, agroturisme, qëfar ndodhi që nuk funksionoi? Dhe njerëzit më shkruanin, nuk funksionon, është to ka problem, është subvencionimi, do më thënë kishte vetëm ankesa nga shteti, vetëm ankesa, po ndonjëherë mendoj, po ti e ke provuar, a e ke nisur, po thonë, e kemi provuar dhe na del me kostot lartë, edhe e lëm fare. Nuk e di ku është qelësi që ju thoni një bujk nuk është kur I varfër, a ishtë qifligar jashtë. Absolutisht. Tu është një njëri që thotë tokë është në shqitja. Dhe okay. Ika, e lë. Shika, unë nuk mund pretendoj që mund të zgjidhë këtë problem, unë mund cek disa gjëra që... Gjithashtu. Për shumë, letë themi, qëfar du t'i kërkohet këti bujku këtu? Këti bujku këtu, sot njerëzit në Europë ose jo, jashtë Europë, në North America, janë exigent për atë që ushqimin që marrin. Janë shumë exigent. Dhe ata duan të dinë se çfarë hanë. Atëherë, kush mund të bëjë këtë? Problemi, unë kam sjell një analogji, ndoshta, për shumë, 100, 200, 300 vjetë për para, janë ndërtuar të gjitha shpijat e vëndit tonë pa inxhinierë. Dikur, pa. Në rregull. Dhe që ndodhi, ra një tërmet u shëmbën. Atëherë, lindi ideja e garancisë së jetesës. Pa. Atëherë, ul një inxhinier
dhe kalkuloi, bërë edhe, thot, hynë të një shpi, të jep ky standardi. Hynë në shpi, se nuk kam më tërmet që të nëzirë jashtë. Por një të gjë, ndodhë në bujësi, unë i jap garanci konsumatorit tim, dhe i them, mere, konsumoje, se nuk të gjenë gjë. Dhe në qastin që ka një problem, ushqimi që konsumatori ka, kthehet mbrapsht për kontroll qeveritar, jo tek bima që është vjelur, po tek rriesht, deri tek rriehti ku është marr ai produkt në shkollë. Pra, ajo quhet tracking, është problemi se si e track nga mënyrë, nga momenti që e vjen deri tek konsumatori që shkon. Dhe kthesh, po në të njëjtën, kjo kërkon një dokumentacion. Pra, bujku sot do të ulet, tani jemi në fund sezonit, dhe do të thotë, do të mbjell domatet vitin tjetër? Po, atëherë, toka, do të bëj një analizë tokës, do të marrë të gjitha parametrat që ka toka sot. Atëherë, për bimën që do mbjellë, ajo, nga pikpamja biologike, kërkon azot, fosfor, kalium, etj. Sa ka toka, sa do t'i hedhësh? Kështu që do t'i hedhësh po aq. Në çastin që i hedh, mas i bima mbin, i merr disa gjethe dhe i çon për analizë. Pra, ti e sigurove, e di çfarë ka toka, e di çfarë hodhe, dhe merr analizën e gjethes bimës për të treguar që kjo është e saktë. Dhe kur produkti mbaron, e bën një analizë dhe thu, nuk ka as nitrite, nuk ka as një lloj helmi që mund të bëjë dëm. Pra, unë ta shes me garanci. Ti që e blen, ke të drejtë. E bën ose bën është tjetër gjë, blerësi. E merë, e qonë analizë. Ku e analizën? E qonë në laboratorit e ti. Laboratorit e ti. Dhe, aji e vërteton edhe një herë, që këtë produkt është i saktë. Ndërko, që vetë bujku, kërkon të rikonfirmoj këtë dhe thret. Kur quhet një produkt i saktë? Do me thënë, cilat janë normat e një, që kriterë është ka? Kriteret janë, baza e kriteret është që bëhen disa analiza organoleptike, pra panja, shia, era, forma, madhësia, këto janë. Ndërkohë, nga ana kimike, problematike janë nitratet, nitritet. Sa përqindje ka? Sa përqindje ka atë brënda? O, më falë, me që se përmëndët, e kini parasysh një debatë të madhë që nisi në Shqipëri në verë, që me një pajisje, ishte një, me një tefzi unë zori një pajisje dhe tha që shiko që farë po hamë, dhe të qithu sensibilizuan dhe filluan të blenin këtë pajisjen dhe të masën e nitratin. Në fakt, si bëhet matja e nitratit? Sepse kjo shkaktoj një kaos të vërtet në treg. Shiko, problemet e gazetaris, media i bënd gjitha, nështë a një aparatur mund tjetë e sakt, mund tjetë e sakt, nuk marë përsi për të theme sakt ose sakt. Por një përgjigje reale merët në laboratorët e certifikuar për këtë punë. A, nuk mund të bësh zdo kush, do me thëmë. I vë unë këtë edhe thëmë, sa e kam oksigenin, ose ora. Ora e matë oksigenin. Po ka, matematikisht, ka një diapazon që gabimi i pranushëm. Atëhere, për gabimet e pranushme janë të mdhaja kur është vetëm për informacion. O, ta dish, për kuriozitet. Por, kërë i vjen puna për ushqimin, për trupin e njëriut, atëherë është laboratori e që i jepë. Ashtë laboratori. Se më thë nuk mund të besojmë të këpajisje të tila. Unë nuk besojmë. Ju nuk i përdorni atë? No. Jo. No, unë nuk i marë fare për asysh. Për qefin ti mund të bëjë, vedhëm për të pas një ide. Pra, unë jam i detyruar ligjërisht që gjdo 3 muaj të dërgojnë në laboratorë të gjitha elementet e rritjes bimve. Të gjitha, pa për jashtim. Në qasin që përdorë këtë loj pajisje, dhe unë të rëmbëm, natyrisht, nuk i qojë gjitha 3 muaj, pa i qojë gjitha 2 muaj, 1 muaj e gjysëm. Vedëm për të qenë brënda dhe për ta. Jo, duha të di, ju qëfar të dhëna shoni? Këto pajisje, shërbenjës të dhëna për të quar? Unë nuk e përdorë këtë pajisje. Nuk përdorëm.